Mirësojeni. Kam ndjekë situatën edhe me stacionin e pompave dhe po e ndjekim dhe me rafinerin. Por fat keq është produkt i një paligjshmërie që ka kohë që vazhdon. Rafineria dhe ne vazhduam punën e besuar. Kërcënimi më të madh na ka bërë vetëm prefekti Thierry. Po s'lini punën se do të fusim në burg. Jo vetëm që s'u paguon, por ju thoshte do ju fusë në burg, nëse. Po s'lini punën se do të jeni brenda. Po ju them kështu siç jeni shtriu, kështu është shtri Shqipëria. Shqipërisë janë zbraz xhepat, një grush njerëz që i kanë mbush xhepat. Durimi ka kufi. Ka vajtu borx, nuk ka më. Nuk është qeveri, është bandë. Dhe parat tuaja janë xhepat asaj bande. Vetëm keni kurajë dhe forcë, ne do na keni krah, mua do më keni krah, Partinë Demokratike do ta keni krah, gjithë njerëzit e ndershëm në këtij vendi pavarësisht prej bindjeve politike. Demokratët, socialistët e ndershëm do t'i keni krah. Janë të shurdhër para ankesave tuaja, para kërkesave tuaja drejta. Janë të verbër përpara kësaj dhimbje. Gjëja e parë që po ju garantoj është që nuk jam as i shurdhër as i verbër, e ndjej dhimbjen tuaj. Dhe shoh të gjithë secili për jush, e shoh sikur ti je babai, sikur ti je vllai. Sigur tjetë shokur. Ju ja fjallë që të gjitha padrecit që ju ja mbërë do t'ju a shbëj. Rogat e prapambetura dhe vënja në funksion e uzinës në mënyrë, e rafinerisë në mënyrë që ju mos përjetoni më kur stresin që paguajni një muaj e të paguajni 2 vjetë. Kësa i do t'jamin fund.